إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، فإنه من اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. تجيخ اللافتت بلوتت برسوس ويتقن الله تزوت تعلمينت Atë e lavdërojmë dhe e madhërojmë dhe vetë për ti ndihmë dhe falë e kërkojmë. Atë që Allahu udhëzon dhe orienton në rrugën e drejt, nuk ka kusht ta lajfis prej saj. Dhe atë që Allahu e largon nga rruga e drejt, nuk ka kusht ta udhëzoj në të për posë ti. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar tjetër me të drejt dhe me merit për posë Allahu ti vetëm dhe i pa ortak. Dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi Allahut dhe dërguari i tij. Mbi të qofshin lëvdata të shumta dhe shpëtimi i madh i Allahut, mbi familjarët e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata besimtarë dhe besimtare, muslimanë dhe muslimane që pasojnë rrugën dhe sunetin e tij deri në ditën e ringjalljes dhe të llogarisë. E më pas, robët e Allahut, u porosis juve dhe vetën time për takua Allah, për frikë, respekt dhe vëshmëri dhe për kushtim kërshi Allahut, sepse me të vërtet a i cili frikësohet Allahut, a i do të arruaj atë dhe do të orientoj në punët e mira të dynjas dhe të ahiretit të ti. O rob të Allahut, do të flasim sot për këtë hutbe me temë përgëzoi durimtarët. Rëbët Allahut, dijeni Allahu ju falë, kjo përshirof dhe ju begatoft, se sabri, durimi, është një virtyt i çmuar me i pozit të lartë në fen e përsosur islamën. Allahu i lartë madhuruar e ka përmendur fjallën durim në Kuranin Fisnik në më tepër se 90 ajete. Gjithë kjo që të regon për vlerën e madhe që ka durimi, si dhe nevojën e madhe dhe të ngushtme që ka muslimani për të pajisur me këtë veti morale kaq të vyer dhe kaq me vlerë. Allahu te baraka ve teala prej bujarisë të iskajshme të ti u ka mundësuar besimtarve që të dalin të fituar dhe triumfues nga çdo situatë dhe gjendje me të cilën ata përballen. Në është përcjellur në të saktin në imam muslimit Allahu më shiroft, atë dhe ne, pri hadithit të Suhejbër Rumi, Allahu që të vikënajshu me të, se profet bëjnë i dashur sallallahu aleyhi wasallam ka thënë, dhe gjojë këta hadith dhe mbaje vesh ma e mëndë vla dhe modrë besimtare, ka thënë, aje ben li emri l'mu'mini, inne emrahu kullahu khajrë, وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له كثن إذا شرين صلى الله عليه وسلم أتوديسما أشتشتيا ذا جنديا بسيمتارت جدو سيتوات أشت ميرسي ذا خير برتا ذا سكوشنك أرين كتا ميرسي برغش بسيمتارت Nëse atë e godet diçka e mirë dhe e gëzueshme, a i falenderon Allahun dhe kjo është mirësi për të. E nëse e godet një keqe, një diçka e papërqyër, bën durim, sabër, dhe kjo është e mirë për të. Allahun a bëth prej tyre vëllezër dhe motra besimtar. Vëlla musliman, përgëzohu pra me këtë hadith, i cili tregon qartë dhe dukshëm dhe pastër, se besimtari i vërtet është gjithmonë në khajr, në mirësi. Siç kur i vjen atij diçka që e gëzon
dhe i pëlqen, ashtu edhe kur e godet atë një fatkeqësi dhe një bela dhe një sprovë, dhe jeta është e mbushur me shumë të tilla. Ndaj robi ka nevojë për sabër, për durim. Dhe ai që njeh Allahun subhanahu wa taala, njeh emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta dhe të përsosura, është prej durimtarëve. E di që Allahu i dëshiron të mirën robit të tij. Dhe sprovat nuk janë vetëm se pastrim për të nga gjunahat dhe gabimet dhe kusuret që bën robi çdo ditë dhe ngritje gradash në xhenet. Të sprovon Allahu robin e robresh besimtare, ashtu që ti të ecësh mbi tokë i papastër, të takosh atë i pastër nga gjunahat dhe ai të shpërblej probleme me xhenetin e larta. Nëse ti je prej durimtar. Pra me kusht që ti jesh prej durimtar. Pra edhe kur e godet atë i fatkeqësi dhe bela, vetëm se me kusht të jetë falendërues në bollëk dhe mirësi dhe të jeni durueshëm gjatë shprovave dhe fatkeqësive. Dhe kjo është shenjë dhe provë që tregon për imanin e saktë të tij. Për këtë kanë thënë selefët pra të parët tanë të mirë, Allahu që dinajë me ta dhe i mëshiroftë ata dhe ne, se imani i ka dy pjesë. Gjysma e tij është sabër, është durim, dhe gjysma e tij është falënderim, mos e haro këtë. Si thot Allahu i lartë madhruar në librin e tij fisnik, inna fi dhalika la ayatin li kulli sabarin shakur. Vërtet në këtë ka argumente të qarta për çdo njeri të durueshëm dhe falëndërues. E lutë Allahun që të na bëjë neve dhe juve për atyre që kur u jepet falënderojmë, kur sprovohen bëjnë durim dhe kur bëjnë gjunahe dhe mëkate bëjnë tobe dhe istighfar. Dhe të treja këto janë tregues i lumturisë në dynja dhe në ahiret. Siç ka thënë më tepër se i dietar. Rob dhe robresh Allahut, nëse mediton thellë rreth festës për shoshur islame, do të kuptosh se ajo sillet rreth durimit dhe falënderimit. Sa i përket durimit, sabrit, ai është tre lloje, pra dietarët e islamit e kanë ndarë dhe kategorizuar në tre lloje. I pari durimi në kryerjen e obligimeve fetare, pra në përmbushjen e obligimeve fetare që Allahu i lartëmadhruar na ka ngarkuar me to, pra farzët. Sepse muslimani nuk mund të zbatojë detyrat që i ka ngarkuar Allahu te baraka ve teala vetëm nëse tregon durim dhe përpjekje të vazhdueshme, duke përballuar çytjet që duan të na pengojnë, pra që duan ta pengojnë atë. Qofshin ato të jashtme, shejtani, njështë të këqinjë, hipokritët, talsit, fyësit, të pa fet, të pa moralet, që duan që t'jesh i prishur se ta, si ata, nuk duan që t'jesh me grupin e besimtarve, e robërve dhe të nështrurve të Allahu subhanahu wa taala, si dhe qytjet e brëndshme, nefsi, epshet, tekat, zemra e smurë. Allahu na ruaj nga të dyja këto, pra këta armiq që kemi. Dhe në varësi të këtij durimi, pra durimi në kryerjen e përmbushjes e obligimeve, do të jetë dhe shpërblimi i punës, sforcos dhe përpjekjes tënde, o robi dhe robresh Allahut. Thotë Allahu te bareke tuala në librin e tij fisnik, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Thotë i lartësuari, pa dyshim që durimtarve u jepet shpërblim për veprat e tyre pa hesab, pa llogari. Ka thënë dietarët e Islamit, çdo veprë në islam i dihet shpërblimi. Sa 10 fish, apo 70 fish, apo më shumë fish, përveç durimit. Çfarë do të thotë Allahu? Inna ma yuwaffa as-sabiruna ajran bighayri hisab. Vërtet, dhe pa dyshim që durimtarve u jepet shpërblim për veprat e tyre pa hesab. Lloji i dytë i durimit Allahu i beqatoft është durimi për të larguar nga ndalesat e Allahut dhe për të frenuar nga haramet dhe nga ndalesat dhe nga kufijtë që Allahu na ka vendosur. Se feja ka dy poshte kryesore: përmbushja urdhresave dhe obligimeve dhe farzeve dhe largimi i ruajtja, mënjanimi nga ndalesat. Ndaj si që je i përkushtuar dhe i devotshëm në kryerjen e farzeve, do të jesh i tillë në ruajtjen nga gjunahet, duke filluar nga të mëdhajët dhe ato të vogla. E nëse bie në to, atëherë bëj tobe dhe istighfar dhe shto pra veprat e mira siç e përmendëm në hutbën
e kaluar. Pra durimi për të larguar nga ndalesat e Allahut të barëkotara, sepse nefsi njeriut, nevojat e ti, qytjet dhe vezveset e shejtanit, dhe ndikimi i shoqërisë së keqe që na rrethon, të gjitha këto e shtyn njeriun drejt gjunahut. Dhe kundërshtimit të urdhrit të Allahut të barëkotara dhe të i kalimit të kufive të ti. Dhe të gjithë ne besimtarë dhe besimtare dim shumë mirë se ruajtja dhe largimi nga gjunahet dhe nga haramet dhe gjërat që Allahu na ka ndaluar kanë nevojë për durim dhe vetë për mbajtje. Thot një dietar i madh, Sheikh Al-Fauzan, Allahu e ruajt atë, thot, dije se të frenohesh dhe të durosh dhe të përmbahesh nga gjunahu dhe një kënaqësi e shkurtër që ai t'jep është më e mirë se sa pikëllimi që vjen mbas gjunahut dhe brenga dhe brejtja e ndërgjegjes dhe hidhrimi por si e bëra unë të gjunah ndaj frenoje nëfsin nga i 5 minutës apo 1 minutë apo 10 minutë apo gjusë more kënaqësi që shijohet nga gjunahut. Dhe kujtohe se nëse vdesin atë gjuna, ndoshta Allahu të ndëshkon përjetësisht. Pra a më mirë një kënaqësi e përkohshme në gjuna, apo një kënaqësi e përjetëshme në xhenet, duke bërë durim pra të vetë përmbahesh dhe të ruhesh nga gjuna. Kjo vlen sidomos për të rinjt. Për cilë i dietar i madh, se një beduin, një jabanxhi, vjen në qytet për të bujtur atë natë. Sa zbret, i vjen sprova. Vjen një femër e pamurashme, që e shiste në derin dhe trupin e saj, e i thot, e jam e mu. Në momentin e pare, në djekë dhe e pason, e mu lepshi. Duke shkuar rrugës pas saj, përke e vendi i mëkatit dhe i krimit, kujtohet sa i madh është ky gjuna, sa i turpshëm është ky gjuna. Dhe i mëson Allahu të kujtohet që Allahu e shef atë në këtë gjendje, edhe pse është jabanxhi, edhe pse është natë. Dhe i thot të vraftë Allahu, o ti e pamoralshme, a të shkëmbej dhe të ndroj xhenetin, gjerësia e cilit janë është sa qi dhe toka për një kërpudhës të vogël që ti ke mes dy këmbëve, pra për një kënaqësi të shkurtër dhe u largua për saj. Ky është pra durimi dhe vetë përmbajtja nga rënja në gjunahe. Allah i robi duhet gjithmonë të përkujtoj. Që shfarë vdekje në kemi më afër se sa damari qafës. Në përmërsit që Allahut ka dhenë, shfrezoj ato në bindje dhe në adhurim për Allahut dhe i durushëm që mos biesh pra në gjunahe. Ky është lloji i dytë i durimit dhe i sabrit barakallahu fikum. Pra, robi ka nevojë për durim dhe vetë përmbajtje që mos bieri në gjunahet dhe ndalesat e Allahut të barë utarë. Ndaj muslimani ka obligim që ta frenoj nefsin e ti dhe epshet e ti nga haramet dhe gjërat që dëmtojnë atë qofë në këtë botë dhe në botën tjetër përjetësisht. Dhe kjo, të ndërruar besimtar, nuk arrihet vetëm se me udhëzim dhe sukses për Allahut. Kërko pra udhëzim për Allahut, kërko mbrojtje, kërko drejtim, kërko të të ruaj. Thuaj, Allahumma, habbib ilayya ta'a wal iman wa zayyinhu bi qalbi. O Allah, më bëj të dashur bindjen kashiteje dhe imanin dhe zbukuroje në zemrën time. Wa karrih ilayya al-kufra wal fusuqa wal isyan. Dhe më bëj të urryer, o Allah, çfarë? Kufrin, mohimin, kundërshtimin, a? Tënd dhe te kalimin e kufive të tu. Allahu amin. Gjithashtu, prej duave që kanë ardhur në Kur'anin fislik, është thotë Allahu lartësuar dhe për besimtarët janë nuk ratit dhe thënë Rabbene, efrig alejnë sobran, po të uffën e muslimin. Ka thënë, Zotë ynë, tërgo dhe derdhë mbi ne dhe lëshon mbi ne durim dhe bëna të vdesim si musliman. Allahu me mirë. Lloji i tretë i durimit Allahu i beqatoft është durimi ndaj fatkeqësive dhe sprovave të dhimbshme që tha me godasin njeriu nga lindja e tij dhe deri në vdekje. Dhe ky është dy llojesh. Lloji i parë janë sprovat që na i dërgon Allahu në veten ton, pra në shtetin ton, në pasurinë ton apo në të dashurit tan,
që të dalin në pa besimtari vërtet nga hipokriti dhe vjeshtari. A nuk e dëgjoni fjalën e Allahut tebaraka وتعالى dhe e lexoni ku thotë në surën Al-Baqara thotë وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِنْ رَبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ فضل الثوري بادوشيم سنيدو تفهم نسبرو بيوه مدشكا بري فريكس وريس dhe paksim në jetët e njerëzve dhe në të mirat materiale të dynjas. Por se ti përgëzoj durimtarët, kush janë durimtarët? Ata të cilët kur i godet me fatkeqësi dhe bela dhe sprov, thonë me bindje dhe të kënaqësh, inna lillah, ne jemi robë të Allahut, wa inna ilaihi raji'un, dhe padyshim se ta jenë të kremi që t'japim llogari. Për këta, kush është problemi? Ulejke alejhim salavatum me rabihim u rahme. Për ta ka fali i gjuna e shpej Zotit pyret shumëta dhe mshirë. Dhe këta janë të drejtu të zuarit. Dhe thot i rafësuarit, na jeni tjetë në surën, El Ankabut, kapitulli i Berimangë. Qëfar thot? El Iflamim. E hasib el nasu a ju të raku a i akulu a menna, wa hum la juftenun. El Iflamim, a menduan njerëzit se do t'i lëmë të thonë, besuam dhe nuk do të sprovohen, ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين نتبرتني بعضهم سبروهوار بوبت برباراتورة أشكو شاء الله تنزير نفبا سكوش إشي تبرتني من إيمان نتورة سكوش إشي دي اشتار برا دي بوكرين كور دين نفبا إيمان يبرتن أبو دي ريشم نسبروه ذا نفاتكيسي ذا نبلا Dhe në sprovë fatkeqësi dhe mbela ki teston dhe provon dhe mikun dhe shokun dhe komshirun dhe robin tatë që i kënë tra. Dhe teston dhe vetën tënë dhe imanin tënë. Ndaj, a ke nevoj për durim në sprova dhe në fatkeqësi Allah në bërë prej durim të ardhë. Hëkullu qauli hadhe wa staghfirullahi li wa lakum fa staghfiru inna huwa al-ghafuru r-rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم وبارك على النبي الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نبيين تندرور بس ابتارتك ساي خطبة ثم برا سي دوريم إن دي فتكسيبة دي سبروة تغذيبشمة أشت دي لويش لوي بار كي برمندم يم سبروة كي الله نيدرغون نفتن برا نشنتين فيزيكون تون në pasurin dhe të dashurit tanë, pa kur na, dhes, nëna, baba, gruja, mija, motra, vlaji e familjarët e merat, që të dalë në pa besimtari i vërtet nga hipokriti dhe vjeshtari, pra përmendëm ajete dhe surës Al-Baqara dhe Al-Ankabut. Lloji i dytë janë shqetësimet dhe dëmet që na i shkaktojnë njerëzit në pasurin, nderin dhe në veten tonë. Armiqtë e Islamit, hipokritët, pa fet, haset gjind, e tjerë që janë palë dhe ushtarë të shejtanit mallkuar, dhe nuk kënaqen me mirësitë që Allahu ka dhënë besimtarve, asë në vendet e tyre, asë në imanin e tyre, asë në familjen e tyre, se janë armiqtë tanë të përbetuar. Allah lësorë thotë, inë shejtane lëkum adunë, فاتخذوه عدوا انما يدعو حزبه ليكون من اصحاب السعير برتس شيطاني بر يو است ارميك ناي مرني ده كونسيدروني سي ارميك برتت اي فتون بال نتي تشي تيان بري زيارت فلاكروس ده شيطاني كا اوشري بري جينرا ده بري نيرز يا نارميش تتو لو بيالوت ناي تي كناوي بر دورين ديرسا تتاكوش الله ان تدرزو شبيرتين ما لا اله الا محمد رسول الله Pra në tauhid, duke besuar Allahun në adhurim dhe në sunet, duke adhuruar sipas sunetit dhe rrugës së Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, jo me bidate, me teka dhe me epsh. Dhe përkujtohu që jeta e dunjas është e shkurtër. Porse walal akhiratu khairun laka min al-ula aw khairun wa abqa. Bota tjetër, jeta tjetër është më e mirë për ty se kjo e para dhe është e përjetshme. Kjo të ndihmon që të bësh durim.
Dhe vërtet i lumtur, i fituar dhe i shpëtuar është ai njeri që Allahu ja zgjeron krahërorin dhe i bën të kuptojë se kjo sprovë dhe fatkeqësi mund të jetë shkak për arritjen e dobive të shumta. Se ka për njëmër e salam, ju për të lën marku të dragimi di, po është du nësi për të lën lëmbje, për më lëmthel, për lëmthel. Spravohet robi në varësi të imanit që ka dhe të fesë fetarisë që ka. Dhe njerëzit me sprova më të rëndë dhe të vështira janë pejgamberët, pastaj më shëmbullorët, mbastyrën dhe më shëmbullorët. Dhe në fundin e hadithit tjetër thotë, ai që kënaqet me sprovën e Allahut dhe bën durim, atij i përket kënaqësia e Allahut. Dhe ai që mërzitet dhe pikëllohet me sprovën e Allahut dhe nuk bën durim, atij i përket zemërimi dhe ndëshkimi i Allahut. Zgjidhe më. Pra, një fatkeqësi që të godet mund të jetë shkak për arritjen e dobive të shumta, për largimin e ndonjë dëmi më të madh ose ndonjë të keqje më të madhe, për ngritjen në grada dhe pozita të larta. Atëherë vllaze modë muslimane, bëu pra dhe i durushëm, mirënjohës dhe falënderues ndaj Allahut te bareku te ala dhe i sigurt se Allahu i dëshiron të mirën robit të tij. Thotë Allahu i lartëmadhëruar, ajetet e shumta që flasin që Allahu e krijoi njeriu në përsosje dhe udhëzoi, orientoi. I tregoi pra rrugën për xhenet dhe rrugën për zjarr, nuk e la të endet si ajo ania pa busull. Dhe dërgoi për ne çfarë? Pejgamber të dërguar dhe libra. Pra që të na tregoi rrugën e drejtë, rrugën e xhenetit dhe të na qortoi nga rruga e shtrembur, rruga e shejtanit që të përfundon në zjarr. Ndaj Profeti alayhis salam e këshillonte sahabin e tij fisnik, kë Muadh ibn Jabal, dhe me të gjithë imendjen i thoshte: "O Muadh, unë të dua ty për hatër të Allahut. Ndaj mos li pa thënë, mas do namazi farz. Allahumma, pra ke nevojë për sukses nga Allahu. Allahumma a'inni 'ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. O Allah, më ndihmo në përmendjen tënde, falënderimin tënd dhe adhurimin tënd të bukur, Allah më mirë." Ky lloj durimi do të thotë të ndjekësh shembullin e profetit fisnik në durimin dhe në vetëpërmbajtjen e tyre, sepse popujt e tyre i dëmtuan, i keq trajtuan, i masakruan, por ka pas prej pejgamberëve që i kanë prerë në mes, në shaf. Ka pas për kërë që i ka ngroposur të gjallë në shpretirë dhe risa kanë vdekur. E tjere, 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 kanë hedhë nga maje malit, e kanë luftuar, i kanë vrash. Vetëm pse eftuar njerëzimi në veqimin Allahut në adhurim, në veprimin në ordresa dhe largimin nga ndalesat, dhe ata bëndurim, nuk u të roqen, që në të paepush, në sprovat prak, që njerëzit që shka thë profetit sallallahu alaihi wasallam, kur e lëndon të ndokush, që si e përkujton e vetëm, sallallahu alaihi wasallam, thot, Allahu e më shiroft vllajin tim Musain, atë e lënduan më tepër se kaj që dhe duroj. Pra, merë të mësim nga historie Musait alaihi wasallam, nga shumë në Musait alaihi wasallam, e më shiroft Allahu e vllajin tim Musain, u sprua më tepër se unë dhe i bëri durim. Edhe ti vllaj dhe modër përsimtare, përkujtoj e vetëm, sa e sprovosh, dhe kujto sprovën e Nuhut alayhis salam, Ibrahimit, e merat, sprovën e Musait alayhis salam, sprovën e Isait, dhe sprovën e pejgamberit ton, sallallahu alayhis salam, pra merë shëmbull nga sprovët e tyre. Dhe sillu sikur është sprovën e ta. Mësuaj ta ishin pejgamber. Sepse Allah i dërgoj ishin njerës, prej mishje dhe prej koske, si ti. Bëndurim në sprova, kur poplu i tyre i kështë e tonë. Dhe, thoshtë e pejgamberi e selam, që shkarën hadithet tjera, Allahumma khfirli qaumi, fa innahum la ja'lemun. Kur e kështë e tonin, kur e gurzonin, a ishte duke u falur, i vendosin plëntin e neve, se sa përferur,
me pa pastërtitë e devesh të therur, ja vendosin në kohë dhe në shpinë. Dhe vite, vajza e tij fisnike dhe bujare, ja rëzvonte nga shpina. Vazhdon dhe falin, e talëshin. Ditën ku shkojnë në Taif, që t'i ftonte ata, në atë shka i shpëton nga ndëshkimi i përjetëshëm, ata u talën, ke shajtuan, zorën fëmijët, dhe budallët dhe jezit e ullët, që kanë gurëzuar, dhe ai duke fshirë gjakun nga kërcit e ti, qëfar thoshte? Allahu më këpër dhe kaumi, ka i në më lejale mu. O Allah pale po për tim, sepse ata nuk dinë se ç'bëjnë. Dhe Allah lartë madhruar i dërgoj Gjibrilin a.s. me melekun e maleve, se ta i fiqin nga mes dy male. Dhe i tha me mua është meleku maleve. Nëse ti urdhron, a i i shtyt mes tyre dy maleve. Pra të shkat vepruan. Tha jo, tha. Se nëse, se ndoshtë Allah do të ndjeri nga pasarësit e tyre, njerës që do pranoj islamet, do përshon Allah me avrim. Dhe ta i fiqin sot është i gjithi islam. Dhe kjo është e durimi për jemaj dhe selam. Dhe profetë Musa sallam pra sa herë që e lëndon të populli dhe dëmton të populli ti, lutë i pra tha me këtë dua Allah më këfil li kaumi fe inë hum le ja'lemun. Dhe thua që kjo ka qënë duaja e shumë prej pejgamberve për para ti. Vërtet pra kjo është prej moralit të lartë me të cilin Allahu e ka brimosur dhe zbukuruar profetit ton fisnik Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Në këtë lutje, thonë dietarët, pra në këtë lutje Allah fali, po në tim që ata në këtë që shbëjnë, ka tre mirësi. Mirësia e parë është falja e profetit, popullin e vetë për keqëtimi që i bën ati, sepse falja është mërë mirë se ndëshkimi dhe se hatmarja, bajnë më. Falja, kush mund të fali, kur ka mundësi që ta hatmerë, me të një të masë e dëmtuar, falja është më mirë se ndëshkimi dhe se hatmarja. E dyta, lutja e ti Allahu që ti falë dhe mos të ndëshkoj ata. Nështë ta përhatër të durimit ta dhe lutje si për Allahu, Allahu ju zonë. Dhe kjo është e shkatërkohë. Jo shkatërimi, poshtrimi dhe ndëshkimi i armikut tëmë. Nësë Allahu të vendosë ta uzdoj edhe. E nëse jo, vendosë që vazhdoj me drejtsinë e ti. Dhe treta, justifikimi popullit të vetë me fati se ta ishin të patitur. E sa të patitur e gjahile i oran kemi në referatur. Prandaj, kur të dëmtoni të shvoj, Allah të falë se ti nuk disë në shpanë. Allah falë se ti nuk disë në shpanë. Pra lutu dhe ti me lutje për gëberikë. Dhe kërkoj Allah të t'jabi durim dhe vetë përmajdje. Dhe mos u të hiq nga kjo rrugë. Të lësho shpenë islam, se po t'alë e njëzit, po t'ke qajton njëzit. Bëj durim, se nuk i asë i pari dhe asë i fundi që pas përbosh. Pa dyshim se ai që duron në këtë mënyrë, do të ndihmohet nga Allahu të bërë otara dhe do t'jetë triumfues. Allah në hëpër të A ti Allah do t'jep krenari, qëtësi edhe sukses në të dyja botrat. A të do t'adoj Allahu, do t'aduan edhe njëzit. Do t'i hapen ati dyrët e dijes edhe të urtësis. Thotë Allahu të bërë vëtara, wa gjëallna minhum me immeten jehdune vi emrine lemma sabaru, wa kanu bi ajatin e juqinun. Dhe prej tyre, në dorëm dhe dhëmë prisa pra imam dharë, që u dhëzojnë me urdrin tonë, pasi ata qenë të durueshëm dhe besuan bindshëm në ajetet tonë. Është pyetur Imam Ahmedi, Ahmedi ibn Hanbel Allahu, e mëshiroft imam i ehli sunnet dhe xhamatit, i tha dikush, o imam, a jepet post dhe pushtet dhe triumf dhe sukses robit pas taj sprovohet? Tha jo, robit nuk jepet sukses dhe post dhe triumf, e që bëhet për imam marve të islamit, vetëm se mbasi të sprovohet, dhe recitoj këta jetë, dhe pastaj ta, me sabër dhe me yakin, pra me durim, dhe me bindje të plotë në hijet e Allahut, arrijet imam dhëku në fe. Do të bësh imam dhe prijes në fe, i durueshëm, e të gjohën durimi se shfarë përmban, edhe i sigur, dhe i bindur në ajetet e Allahut më tala, pra në Kur'an, dhe në Sunet, dhe në të shka dha, në ka premtuar Allahu, për adhurimet tona si qërë. Sepse në përmjet durimit dhe bindjes së plot në besim, Allahu e lartëson njeriu dhe jep atij pozitë të lartë në fe. Allah në bërë, neve dhe ju për këtyre. Dhe kur këti durimi i bashkangjitet forca e imanit të sinqert, a i arrin kulmi më të lartë të lumturis, insha Allah ta. Shqipër Islami të imia, Allah më shirof,
Dhe më bëni Allah se e zjata në iminot këtë hudbe, ka qenë në burg. Edhe thoshte ato citatet e tia, ato pëllet, ato fjallet tia të urdhën, në burg, në burg. Të qëfar mund të bëjmë mua armiku im? Burgu është veçim dhe izolim me Zotin e Botrave. Shputen në bëjane. Vrasja është shehit lëk. Ka bi dëshmorë të Allahut. Nëse më lirojnë, jam qëfar? Turizëm. Do të dalë, do rëdoj për mindë, do rëdoj e keqja, do bëjt dhe vetë. Është shëtitje në përto, që të këtoj njështë në shtimë. Pra ka, ka humbje, ka humbër njëri tjilë, burë për thotë është veqim dhe adhërim me Zotin e Botra. Nëse më vrasin, jam martir, jam dëshmor, dhe nëse jam lënë të lirë, jam turizëm në përto. Si shfarë gratë e ka arritur për përson. Ky është imani, dhe ky është yakini dhe ky është gradë e lartë e durimit që arriti ky pasues i denjë profetit sallallahu alajhi wasallam dhe ky imam i Islamit më dashur, u quajtë shehu i Islamit këtë njerëz, shehu i Islamit dhe ka vdekur në burg në Vamshira. Sepse shpiftin ka shiti sufista e muatezi në njerëz të bidatit dhe të epsheve që ishin obortarët dhe këtyre e pushtetarëve duke shpifur dhe duke gënjur mbi ta. Dhe ai bëri durim. Dhe ka thënë që të gjithë do kanë bërë Allah. Kur do që më ka dëmtuar, kur do që më ka kështajtuar, apo ka shtyrë një mua, ja kanë bërë Allah të Allah së të e lusë Allah që më së ndëshkoj, dhe që ka kështë shkak për dënimin ti. Kjo është shpirti fisnik, kjo është a i që ka dëmtuar dërimin dhe zash. Ta janë shemuj që du të lezojnë historit e tyre në basë historive për jamerve, sahabe të abimve dhe njëzve të mirë. Që të marin mësim dhe nëzitje edhe motivim, që do mos të kodë që pokalojmë sprova, trazira, luftra. Më kejsh do të bëhet, po përve se ram, nuk kalon një vit vedhëm sa e që vjen bashkëti, është me i kejsh se ky, dhe i sa të takoni Zotin tuaj. Po shpris një vit e më të mira, sprova do të ketë për besimtarë. A i sa do të arri i robi, po përve se ram, që do të kalojnë para një varit, do thot, i mjeri unë tisha në bërën të tëmë. Nga sprova dhe shumë ta, në fe, në dynja, në moral, në pasuri. Çfarë duhet të thotë dikush? Durim, durim, dhe vetëm durim, por sa për unë gjendje, durim të bukush. Jo durim nga zori, durim duke njohur pra shpërblimin që ke, të ka Allahu subhanahu wa ta'ala, për sprovat që e të ka dërguar dhe ka shpërguar me tokë. Pra thamë, sepse në rëmjet durimi dhe bindje së plot në besim, Allahu e larson njeri unë dhe jeba ti pozitë të lartë në fe, dhe kur këti durimi bashkangjitet forësa e imanit dhe sinqer, a i arrit kulmin më të lartë të lumturisë, insha Allahu ta'ala. Kjo është mirësia Allahut që a i a jep kujtidoj e padusim që Allahu është dëruesi të gjitha mirësive. Thotë Allahu i lartësuar dhe me këta jetë, do të mbyllim insha Allahu ta'ala, këtëbën tonë, thotë, wa la tastawi al-hasanatu wa la sayyi'a itba' billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu 'adawatun ka'annahu waliyyun hamim wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu haddin 'azim fadil arsuri nuk esht e barabart vepra e mir me veprën e keqe te keqen tash e shërdiu largoje me mënyrën më të bukur. Se atëherë ai me shtejë dhe të cilit ka armiqësi, do të bëhet dhe do të kthehet që të ishte miku yt më i afërt. Por se këtë nuk e arrin, vetëm se ata që janë të durueshëm dhe nuk e arrin vetëm se ata që urdhën një mirësi e madhe. Pra që din vlera të shtudimit dhe mirësinë e durimit, dhe din çka i ka përgatitur Allahu në xhenetet e larta. Sot për një me sëram, që kur qiplit bendet e të sprovuarve, thotë në botë tjetër, do të dëshironit që misit të aqimprerë me dëshonë në rukët Allah, së përnë talë. Pa si kur qiplit ju bendet e të sprovuarve, shpërblimi pra bendet që ka në gjenetet e lartë, gradet e lartë në gjenet, do të dëshironit që në dynja misit të aqimprerë me dëshonë në rukët Allah. Dajë, dajë, Allah. Nga kjo e jetë më dështorë, Allah për gëtokë, mësojmë se të durosh dhe të falësh mund të mos jetë lehtë, por se njeriu duron dhe fal për hir të Allahut azza wa jall dhe do të ketë prej tij shpërblim të madh dhe gradë të larta në dynjë dhe në ahiret. Elus Allahun me emrat e tij të bukur dhe cilësitë e tij të larta të na furnizojë me durim të bukur dhe me përmbajtje, që të përmbushim urdhresat obligimet e tij
dhe të ruemi të largohemi nga ndalesat e tij dhe nga gjunahet. Vërtet Zoti ynë është më bujari e dëgjon lutjen tonë dhe i përgjigjet asaj. Dhe së fundmi, o Rabb të Allahut, të shtojmë salavate dhe selame për pejgamberin tonë të dashur sallallahu alaihi wasallam, siç ka urdhëruar Allahu në Kur'anin e Fisnik ku thotë: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن معهم يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الشرك والمشركين. اللهم أنصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم دي مي رب تتو كيشتراتور نجدو ذنت بودس لفشانتين لزيتان لمدرتونا من فلسطين من غزة آمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.